Tani unë, zotin Noka e vlerësoj edhe për disa batuta tjera që bën me zotin Basha. Me dasha mirësie ka thënë dhe ai këtë. Po, me Basha, që për Bashën ka gjëra pikante. Shumë bukur që ka thënë Nardi gjithashtu. Tani, sigurisht, unë them këtë, që partia është autobuzi, pa diskutim. Më i masë sa mua, që t'jemi të qartë. Ta shi, si duhet me kuptojtë, edhe për të seja dhe për delja. Por, ajo autobus, nëse nuk ka udhëtar lartë, apo nuk ka shofer që ta ngasi, ajo autobus ngelet aty në tako, dhe i bin gomat, shpohet edhe... Në qëfë se nuk kanë mekanik të mirë mbaj, në qëfë se s'ka gomit i frit goma, qëfë se s'ka i që... Edhe zë ndryshk. Që do të thot pra, që janë gjërat e përbashkëta që do duhet të dy palet. Ke një ide ose që pse kanë marrë të vendim? Dyshon diku? Ka një gjë të bukur. Tani, për fat të mirëtimin dhe për fat keq drejtuese Partisë Demokratike nga zoti Berisha, Noka dhe gjithë tjerat, aty që bëjnë politikën e madhe Partisë Demokratike, unë amiku ime ka marrë shëringën e profesionit se kam qenë 15 vite në sistemin e drejtësisë. Të famshëm që ato skap për mua më quajnë spakist, sepse spaku, ato janë ish kolegët e mi atje dhe unë i njoh. Dhe po ju them, unë nuk ndryshoj qasje. Është fat për Shqipërinë, me besoni për këtë, që në kryet spakut është një prokuror si Altin Domani. Unë kam qenë vetë prokuror, edhe po t'isha pra prokuror. Nëse do kryte një vepër penale baba, nuk do shkele ligjin, do ta fusë në burg babën. Po nënën kursesi do ta fusë në burg, do ta lija jashtë sepse më ka bë kokën dhe ka marrë 9 muaj në bark. Po bëj krahasimin, ndërsa Altin Domani edhe nënën që ka bërë kokën, po të shkeli ligjin, do ta fusë në burg. Nga kjo mbështetje e spakut ka ngoditur domethënë. Ka që integritet, mendon që ka që integritet Domani? Është i pa korruptuar. Si Domani janë dhe 50 çuna tjera aty. Po pse thon këta që Spaku është i korruptuar ashtu e kështu gjithkohës? Prap, unë nuk i heq as i pika si presje, që në Spak ka dhe segmente caktuara, ka dhe individ caktuar, të cilët janë në shërbim majorancës, ose kanë lidhje te majoranca, ose i shërbejnë majorancës. Po jo Domani personalisht. Domani absolutisht jo, por jo gjithë institucioni do të hidhet poshtë dhe të bëhet pis institucioni dhe tani politik. Po gjithë politikanët janë korruptuar, por nuk janë gjithë politikanët, në parlamenti. Po 2-3 janë të pakorruptuar. Pra, në shëndetësi nuk janë gjithë doktorët korruptuar. Jo, nuk janë. Në mësuesi nuk janë gjithë korruptuar. Ai absolutisht. Në arsime, çfarë themi në vende tjera. Pra, ka njerëz të këqij, të korruptuar, që të bëjnë pis institucionin, por jo gjithë institucioni. Kjo është gjithë qasje do të kemi. Që do të thotë, në shtet demokratik, nëse ne nuk respektojmë institucionet dhe nuk i përkrahemi institucionet, por nuk luftojmë individin, dhe të heqë tumorin dhe të keq nga ato institucione, të cilat metastazet të këqija nga ato institucione, atëherë ne e shkatërrojmë shtetin. Kështu e shikoj unë.